Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Agronës në studio, mirëmëngjesi për gjithë teleshikuesit. Ashtu si që the edhe Agronës, si shduket tashmë ka filluar koha e reshjeve të shiut dhe është ajo periuda kur vetëm shi dhe të kemi edhe këmëngjes ka aguar me shi, por që gjatë ditës pritët të ndalët dhe të kemi mëtë të vrana dhe intervale me dje si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, temperatura minimale pritet të jetë ndërmjet 11 dhe 14 gradë Celsius, ndërsa maksimalja ndërmjet 20 dhe 24 gradë Celsius. Po ashtu do të fryej erë nga drejtimi i Berlinjes me shpejtësi 1 deri në 3 metra në sekond. Me temperaturën minimale 13 gradë Celsius dhe maksimale 23 gradë Celsius, pritet të jenë Prishtina, Peja, Istogu dhe Malisheva. Me temperaturën minimale 14 dhe maksimale 24, pritet të jetë Prizreni dhe Gjakova. Në Dragash, minimalja pritet të jetë 11 dhe maksimalja 20 gradë Celsius. Për të vazhduar me Ferizaj, Gjilan, Besian dhe Juneku, temperatura minimale pritet të jetë 12 gradë Celsius dhe maksimalja 22 gradë Celsius. Pastaj Mitrovicën, temperatura minimale pritet të jetë 13 gradë Celsius dhe maksimalja 22 gradë Celsius. Dhe fundit në Kamenica, ku temperatura minimale pritet të jetë 12 gradë Celsius dhe maksimalja 24 gradë Celsius. Pra, Agron, këto do t'jenë temperatura sot gjatë ditës në vendin tonë si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës. Mirë, Gone, një ditë tipike vjeshtore, realisht edhe pse me kalendare ende jemi në stinën e verës edhe të pak të nështë edhe për një 10 ditë, dita edhe djeshme edhe sot me janë tipike vjeshtore, një vjesht e hershme po duket kjo, edhe pse sigurisht thonim që shtatori kam e qenë paka shumë një muaj i verës, gjithashtu, me ato vlirat që mund të shkonin deri në 30 gradë Celsius, po duket që ishte një paralajmërim i hershëm, ngutëm pak, po kishim referencë sigurisht nga institucionet hidrometeorologjike. Mirë, duhet me pyet Besimin nëse eventualisht na kthejnë temperaturat e larta pas kësaj jave, po të paktën sa po e shoh edhe në aplikacione të ndryshme, të paktën në 72 jemi duket në këto vlera. Mirë, Gone, qysh jemi me ngjarje, me aktivitete sot, cilat janë ato kryesore? Po, Agron, në ora 11:30, kryetari i Kuvendit të Republikës së Kosovës, Glauk Konjurca, pret në takim kryetaren e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, Elisa Spiropali. Në ora 9:30, Green Balkan Foundation ban tryezjen e diskutimit për planin kombëtar për energji dhe klimë. Dhe ngjarja e fundit, e cila është në ora 10, Komuna e Prishtinës mban ceremoninë e hapjes së qendrës për trajtimin e qenve ndacak në Hajvali. Pra, Agron, këto janë në disa nga ngjarjet e ditës së sotme, dhe sa i përket parashikimit të motit, bashkë jemi në pjesën e dytë të programit me një linjë tjetër të drejtë për drejtë. Mirë, Gone, faleminderit për këto informacione, edhe për motin, edhe për këto ngjarjet që janë kryesore të ditës së, që janë planifikuar me u mbajtë sot. Ndërkohë, ne kemi me u pallë njëra, po jo, nga Muzeu Kombëtar i Kosovës, sepse po flitet edhe tashmë është një plan konkret për restaurimin e Muzeut Kombëtar, duket një plan që kam e një stash zgjat për afërsisht për një vit, një restaurim i kompletuar i Muzeut Kombëtar, po shpresojmë që në vërtet kam e u bë ashtu si duhet, dinjitet shumë një mënyrë që krejt edhe ato eksponate që prezentuar aty mandej të jenë të prezentuara në mënyrën më të mirë të mundshme. Shihemi në pjesën e dyta, flet me Vjollca Aliun, ushtruese detyrues së drejtoreshës së Muzeut Kombëtar të Kosovës.